Ambasadorja Gjermane në Serbi, Anke Konrad, ka shprehur keqardhje për bojkotimin e zgjedhjeve në veri nga Lista Serbe dhe ju ka bërë thirrje zyrtarëve të kthehen në institucionet e Kosovës. Serbët e Kosovës, të cilët u larguan nga institucionet në nëntor të vitit 2022, duhet të kthehen sa më shpejt e të mundur. Ky me qëra fjala është edhe një obligim nga marrëveshja e Brukselit, siç është edhe fenomeni Asociacioni të komunave me shumicë serbe. Po Asociacioni duhet të zbatohet sa më shpejt. Jemi të vendosur për këtë. Konrad ka theksuar se marrëveshja e arritur në Ohër do të sjellë përfitime për të dyja palët. Të dyja palët do të përfitojnë konkretisht nga zbatimi i marrëveshjes, sepse tensionet aktuale janë helm për të ardhmen e njerëzve, për investimet ekonomike dhe vendet e punës, dhe pa normalizim të marrëdhënieve nuk do të ketë antarësim në Bashkimin Evropian. Më 2 maj pritet që kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandër Vuçiç të takohen në Bruksel, ku një nga pikat kryesore të bisedimeve është drafti për themelimin e bashkësisë së komunave serbe.